dashura, familje të dëshmorve. Të nderuar të pranishëm, mirë se erdhët në programin festiv kushtuar 14 qershorit, ditës së çlirimit të Drenasit. Fillimisht do t'ju ftoj për një minutë heshtje. Lavdi në ndërim të të rënve. Çlirimi të Drenasit, pikrisht në sheshin Femnilla Drovci të ndëruar të pranishëm, dhe më madhështor këtë organizim e bën edhe vendosja e shtatorve të heronjeve tanë të cilët janë të pranishëm tashmë në këtë shesh. Andaj, në ndërim të tyre, unë do të doja një duartrokitje nga ju. Gjithsesi, për të hapur këtë organizim, këtë tubim, për cilin jemi mbledhur sot, është dita e çlirimit të Drenasit dhe natyrisht që edhe do të festojmë. Në luft i është thënë këngës, prandaj edhe sot do të kemi edhe këngë. Vinë me vallën e flijimit, ansambli Shqipët e Drenicës, nën udhëheqjen artistike të Gentrit Mulakut. I presim në duartrokitjet tuaja.
jam pas ka marr malli. Të vikët unë ven lindjen time. Këtu linda, u rita, u vërrova. Këtu pëm gjallën shumë pëjtime. Po edhe unë si të pare njëjtin fate kisha. Të shtypur, të përbuzur, të ndjekur e të humbur. E që ju dhe zhvallë romakve, grekut, turkut, po edhe shkjau të zi, të sulen bitoka tona që dem babadem ishin i liri. Po po e deshtën të gjithë, erdhën e provuan me shpate me heshtë, me pushke me të, po kur, kur s'na gjujzuan dhëtë? Dër breza e sheku i herojnë të bën lavdini, i dolen zot vatanit e me gjakë shkruan historinë. E unë jam ora kangës, ti mbaj gjallë në mesnejë, i Knova Gjergjit, Bajram Currit, Shaban Polluzhës e Tahir Mehes, i Knova Azemit, për dhe Shotës Trimnesh. Po kënga papushk nuk me mjaftoj, se vojën a paska ardhë frej Serbis, pritëm hamzë në kull të trimave t'janë zemë telat qiftelis. E sot t'i thurim dë vargjët reja, e t'ja u lembrezave krenarin, në balë në prina dhe mjashari, për jetësi për shqiptarin. Për